Aksidenti në Vlorë, babai përplas me makinë të birin. Një aksident ka ndodhur në mesditë në qytetin e Vlorës ku 4 persona kanë mbetur të plagosur. Mësohet se 3 automjete janë përfshirë në aksidentin që ndodhi në rrugën Transballkanike. 2 prej tyre me targa italiane dhe njëra me targa shqiptare. 2 mjetet me targa italiane drejtoheshin nga babë e bir. Mësuar nga mediat, ka qenë babai ai që ka përplasur fillimisht mjetin e të birit dhe më pas ky i fundit një makinë tjetër. Nga përplasja kanë mbetur të plagosur 4 persona, të cilët janë dërguar më pas në spital për mjekim, ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa policia ka shoqëruar një prej shoferëve.